Temperaturat e larta të stinës së verës janë karakterizuar me çrregullime shëndetësore tek fëmijët. Këtë situatë tregon fluksi i lartë i vizitave në shërbimin e urgjencës së pediatrisë në Spitalin Rajonal të Durrësit. Mjekët në të tilla rastesh këshillojnë prindrit që të tregojnë kujdes tek fëmijët nga virozat e stinës dhe rrezet e forta të diellit. Shefi i repartit të pediatrisë në Spitalin Rajonal të Durrësit, Fatmir Shahini, konfirmon situatën e rënduar shëndetësore tek fëmijët në këtë periudhë të nxehtë vere. Më shumë se 170 fëmijë të grupmoshave të ndryshme paraqiten për të marrë shërbim mjekësor, ku shqetësimet kryesore paraqiten në formën e dhimbjeve të barkut, diarres, të vjellave, bronkitit, imunitetit të dobët e të tjerë simptoma këto që lidhen më së shumti me temperaturat e larta. Kemi futur në stinën e verës, kemi futur në ato që quhen çrregullimet e stinës. Kryesisht janë çrregullimet që neve quajmë intestinale, që shoqërohen me të vjella, me heqje të shpeshta të barkut ose djeri, dhe që shoqërohen një pjesë të mirë edhe me temperatura. Numri i rasteve të këtyre fëmijëve tani ka filluar duke u shtuar, sepse këtë e tregon dhe numri i vizitave në urgjent që kalon tashme shkon deri në 170, kemi patur rast të fundit deri në 190 vizita në 24 orë. Familjarët do të kenë kujdes në përdorimin e ushqimeve, kryesisht të ushqimeve dhe të lëngjeve të fëmijëve. Sigurisht që do të dhënë me shumicë lëngje për shkak të stinës, sepse është e nxehtë dhe ata kanë domosdoshmë tyre. Por këto lëngje nuk duhet të jenë aty të ndënjura, ose me përmbajtje të kimikateve të ndryshme, ose edhe me ushqime të pakontrolluara të majtura në frigorifer ose të majtura në kushte jo frigoriferike. Mjekët pediatër këshillojnë prindrit e fëmijëve të vegjël të tregojnë kujdes me ambientin ku qëndrojnë fëmijët, me higjienën e tyre, por edhe me ushqimin që konsumohet. Në këtë stinë të vitit, fëmijëve duhet u jepen lëngje frutash, ujë natyral dhe ushqime të lëngshme e të gatuara në moment.